Unë jam dakord që ne sot mundet të mos ndryshojmë dot diçka, as nesër. Por të paktën, pasi të kalojnë 20 vjet, do kthejmë kokën pas dhe do i themi vetes, po, unë u përpoqa të ndryshoja vendin tim. E bëra një hap që të ndryshoja vendin tim. Për u përpoqa që të jepja një shans më të mirë vendit tim. Sepse në të mirë ose në të keqe, ky është vendi ynë. Ky është vendi ynë dhe duke qenë vendi ynë duhet luftojmë për të. Nuk duhet ta ndjejmë raportin të largët, siç janë përpjekur gjithmonë të na e paraqesin. Dhe ju më shumë se kushdo duhet ta bëni këtë betejë. Sepse nuk besoj që ka prind që ka dëshirë që një mëngjes të çohet herët dhe të shohë fëmijën e tij me një valixhe që po largohet dhe nuk e di kur do të kthehet pas. A ka gjëra që nuk shkojnë? Ka pafund gjëra që nuk shkojnë në Shqipëri. Ka pafund pamundësi në Shqipëri. Ka pafund mungesë meritokracie në Shqipëri. Ka pafund mungesë mbështetje për të rinjtë në Shqipëri. Por prapë ky është vendi ynë. Ky është vendi ku secili prej jush kur kthehet në qytetin apo fshatin e tij apo zonën e tij ka kujtimet. Ka zemrën, ka shpirtin, ka lotët, ka dashuritë e para, ka puthjet e para, ka gjyshin, ka gjyshen, ka nënën e babain, ka ndjenjat që rrjedhin nga shpirti. Pra ky është vendi ynë, janë rrënjët tona, është identiteti ynë. Dhe pikërisht ne vetë duhet të përpiqemi të bëjmë diçka për vendin tonë.